kuror, Lulja e Blirit. Vargje të shkruara nga Ana Petani. Ajo, ullur në anë të rrugës, në dorë mbante një violin. Në stol, pak më larg, mbi barën e gjelbër, përballë kish ullur fëmin. Sa dyer kish trokitur, të gjitha mbyllur. Në punë askush nuk e pranoi. Me vete mbante fëmin e vogël, ta linte, askujt s'ia dorëzoi. Çdo ditë vinte me djalin për dore. I jepte koncert, lulishte në sken. Mbi trupin e saj si lastar era përplasej, e vetmja ëmbël e përkëdhel. Mbi flokët e verdha si kapse bukur, lulja e Blinit i zbukuron ballë. Në trupin e drejt tundej fustani, mërzitje që ndiste në art. Nën hapat e lehta vallëzonin tingujt, violinës i binte plot mall e dhimbje. Kur se kish menduar jetën e saj, natë, errësirë, braktisje.